Foto sa një mi fjal, i kërcënuan do të vim pa pritur një nat, shpëtimtari grek mba në duar foshnjën turke. Fotografia e bukur nga një gazetar turk ka bërë xhiron e rjetit. Në foto shihet një pjesëtar i ekipit të shpëtimit grek që ka shpëtuar një fëmijë turk. Greqia që e kërcënuan do të vinë papritur një natë. I dha një mësim humanizmi diktatorit dhe bashkëpunëtorëve të tij, shkruan gazetari Hasan Çuçuk. Në statusin e tij të publikuar në Twitter, Turqia dhe Siria u goditën nga tërmeti shkatërimtar 7.7 ball ku mbi 2.000 persona humbën jetën ndërsa mijëra të tjerë janë plagosur. Greqia është solidarizuar me shtetin turk. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis njoftoi menjëherë për dërgimin e ekipit të shpëtim kërkimit në Turqi.